Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirëserdhet në program. Po jemi në mesin e verës, po ikën muaj korrik dhe megjithatë duket se aktualiteti politik dhe jo vetëm vazhdon të jetë në kulmin e tij, duket sikur askush nuk po dol nga politika, të largohet me pushime. Kemi ndjekur këto ditë edhe në transmetimet e CNN se si politika është tensionuar krejt papritur nga një betejë, le të themi betejë për të mos lëshuar teatrin i cili në fakt është duke u bushatisur nga pajisjet që shkojnë tek salla e re Artubina këtu në Tiranë. Krejt papritur ajo u bën një çështje edhe politike, sepse sot sikurse edhe kemi ndjekur kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në emër të partisë ka nënshkruar një pakt me Aleancën për Mbrojtjen e Qytetarit. Do të kemi rast ta shohim pak më në detaje se për se bëhet fjalë. Ndërkohë që nga ana tjetër, jo më larg se sa dje, presidenti Ilir Meta në një akt pa precedent ka shkuar vetë. Është presidenti nuk ka nevojë të zhvendoset fizikisht për një gjykatë kushtetuese, megjithatë ai ka shkuar vetë për të dorëzuar në gjykatë kushtetuese si argumentat e tij për antikushtetueshmërinë e ligjit që garanton ligjit që siguron ndërtimin e kompleksit të ri tek teatri i ri, pra teatrin kombëtar. Këto dhe të tjera pra do të kemi mundësi t'i analizojmë, ndërkohë që Partia Demokratike për shembull duket sikur luan ku ka fshehti me datën 13, e njohim data 13, kujtoj është data që ka dekretuar presidenti Meta për mbajtjen e zgjedhjeve të ardhshme. Nga ana tjetër, Partia Socialiste përgatitet për zgjedhjet e saj të brendshme, vitin e ardhshëm do të mbaj kongresin. Të gjitha këto do të kemi mundësi të analizojmë me mikun Prec Zogaj, i cili kam kënaqësi që e kam për herë të parë në program, por jo për herë të parë në CNN. Prec, mirëserdhe në program. Të tretë në këtë televizion, por për herë të parë tek emisioni juaj, faleminderit për ftesën. Kënaqësi Prec, atëherë ta fillojmë me teatrin. Si ta fillojmë? Domethënë duket sikur Zoti Basha ka nevojë për një kazus, për një çështje, të paktën kjo është perceptimi që krijohet, për të mbajtur gjallë dinamikën e protestës. Sepse jemi në mes të verës, domethënë fabula e 30 qershorit nuk mund të mbahet shumë gjatë. Po, por e vërtet, po nuk është se Zoti Basha e krijoi këtë fabul, se po ta kishte krijuar vetë, ka sens edhe të themi se ai është në kërkim të një fabule për të mbajtur gjallë dinamikën. Po si papritur pas, pa kujtuar se askush nuk shkoi ta shkataroi. Jo, ngjaja u krijua nga ky nga lëvizje për zbrazjen e teatrit. Domethënë kjo është një betejë, tha dhe ju në fillim, e vjetër tashmë që është zhvilluar në disa etapa dhe duke sikur kishte rreshtur për disa kohë. Unë kam menduar gjithmonë që si thua edhe qeveria e la në pritje të një vendimi që do jepte gjykata kushtetuese eventualisht për ligjin për teatrin, sepse edhe ligji u miratuar në një kohë vakumi. Po, askush se kishte denoncuar ligjin përveç presidentit të më lartë. Kjo ishte përsëri një befasi edhe për mua, sepse mendoj se ka pas të depozituar në gjykatën kushtetuese një padi për ligjin për teatrin. Pra, po ligji për teatrin është një nga ligjet tipike që ilustrojnë atë gjithë problematikën që është ngritur për vakumin që ka kriju gjykata kushtetuese. Pra janë bërë ligje apo janë nënshkruar dekrete, akte, duke shfrytzuar këtë vakum. Dhe është ky vakum që e ka ushqyer krizën. Bile edhe krizën zgjedhore, në thelbësisht, vazhdon të ushqej vakumi i krijuar nga mungesa gjykatës kushtetuese. Me fjalë tjera, mendoje që kjo beteja për teatrin ishte në pritje të një verdikti të ligjor në lidhje me ligjin e teatrit, dhe mbi këtë bazë pastaj do shikoj edhe se si do zhvillohej. Shpërtheu papritur sepse dikush u kujtua që pikrisht në prag të muajit nxehtë, gushtit të pushimeve, duke shfrytzuar, mendoj se mendja nuk është djallëzuar që mendon se dikush ka pas parasysh këtë stin për shfrytzuar rastin. Ata vetë kanë dashur të shfrytzojnë rastin. Edhe kjo bëri që ajo Aleancë për Mbrojtjen e Teatrit, që e cila është gjithnjë vigjilente për zhvillimet aty, të reagonte dhe opozita e ka mbështetur gjithmonë. Dhe mbështetja e tanishme ka si risi vetëm në shkrimin e një pakti, nuk është se jemi në një zhvillim të ri. Nuk munguan reagimet, doja, nuk e di, Arben Malaj për shembull i bëri përshtypje, tek doli dhe kërkoi... Po, bëri përshtypje. Po, Arben Malaj ka dhe një gjë, ju bëri përshtypje sepse është e pazakontë për pozicionin e tij, apo Arben Malaj
kot një moment një parantesë në bisedën për teatrin, apo Ruben Malaj e ka të qartë që do ta shkarkojnë anëtarë i Këshillit Mikqyrës Bankës së Shqipërisë dhe tani po e luan fort kartën. Nuk e di, tamam, këtë gjë. Keni parasysh nismën, keni parasysh nismën e 28 deputetëve. Kjo është një si lajm që ka reaguar dhe Ruben Malaj. Sigurisht që këtu është një zakon që ka her pas here individ që pasi konsumojnë një konflikt apo një ndarje me grupimin politik ku bëjnë pjesë, i shohim që të bëjnë deklarata apo të duken në atë që quhet kampi tjetër. Okej, nuk mund të themi që Zoti Malaj është në kampin, është tek akaparimi politik i një situate të caktuar. Po ai mund të ketë mendimin e vet, domethënë, por konflikti me PS-n duket e ka çliruar nga ndonjë pengesë për të mos folur hapur. Ndërkohë që kryeministri Rama tha nuk mund ta marr peng asnjë minorancë ndërtimin e teatrit. I respektojmë ata që mendojnë ndryshe, por këtë nuk mund ta marr. Po nuk ka një evidencë tillë që është vërtetë. Tu janë gjithmonë dy palësh, qeveria që ka edhe një numër artistësh që mbështesin jo qeverinë, për mendimin tim, po mbështesin idenë një teatri të ri. Ka edhe artistë. Juve çfarë mendimi keni? Unë kam pas me mendimin që duhet ruajtur teatri. Duhet ky teatr duhet ristrukturuar që të bëhet dinjitos, por duhet ruajtur si i tillë. Ky është argumentin e qeverisë, argumentin e qeverisë që nuk kanë para. Edhe 10 vjet më parë të njëjtin mendim kam pas. Argumentin e qeverisë që nuk kanë para ta bëjnë. Domethënë ky është rasti tipik i një PPP-je, partneritet publik-privat, siç ka qenë rasti i aeroportit. Sepse domethënë marrim aeroportin sepse ai është një koncesion i konsideruar i suksesshëm pavarësisht ekskluzivitetit të gjatë ndër vite për fluturimet ndërkombëtare që ne mendojmë se janë le të themi shkaku i çmimeve të larta të biletave që ne kemi. Por qeveria nano në atë kohë nuk kishte para të bënte. E kam shumë të qartë. Aeroportin ju unë them për teleshikuesit ju. Ju edhe ja dha dikujt. Edhe në rastin konkret nuk kanë para të harxojnë 40 milionë për një teatr. Kanë pronë. Si stadiumi, për shumë, që si stadiumi. Historia stadiumit. Po stadiumi nuk ka dalë keq. Duhet themi gjë, i mirë ka dalë. Nuk kam kundështuar stadiumin, për shumë. Historia e teatrit dalon nga gjitha historit e tjera që kanë qarkulluar ose që kanë djerë këto dite dhe pala e qeverisë. Nuk ka asë një gjashmëri, asë me sheshin Skënderbej, asë me parkun e Lodrave, asë me pazarin e ri. Se me parkun e Lodrave, edhe një, edhe e vazhdojmë analizën, edhe një deklaratë, tensionet e teatri, Velia e ka thënë, lajmi mirë që Basha e viziton më në fund teatri. Mirë, edhe... këto janë batuta, nuk e dizi sa teatrë dashës janë Basha, unë, ka plot aty që unë nuk i kam parë një herë në teatrë. Unë, për fatë, ka mund të them që jam një artë dashës, edhe teatrë dashës. Edhe... Po thuj se nuk le shfaqje pa parë. Po kjo nuk është arsyeja që është vërteta që me qenë se unë shkojnë teatrë dhe duhet të them që të më sprishit kjo ndërtesa ku shkojo. Nuk është kjo motivi. Ka një motivi është më i gjerë ka të bëjë me trashëgimin kulturore, ka të bëjë me historinë e teatrit, ka të bëjë edhe me vetë atë që kontekstin që e ka rrethuar këtë nismën për ndërtimin me PPP teatrit, si duke si kur më shumë, dhe më thënë, peshon aty ndërtimi i kullave, kurse teatri është një, si themin e madhë rabat, si më thënë që bashkë me tjerat. Ta ka ndonë këshu falës. Edhe teatri, naturisht që unë kuptoj atë që s'ka para. Për të ndërtuar një teatr me PPP, unë nuk jam kundër, Por në rastin konkret, kemi të bëjmë me shndrimin e teritorit ku është teatri, të hapsirës publikë ku është teatri, në një kompleks kullash, ku për shkak të reagimit madhë, se në fillim s'ka qenë asë kjo ideja me ndërtu aty, për shkak sensibilitetit dhe reagimit madhë, dhe në rjeshtërën dhe akord që pjesë tjetë kompleks i kullave, po tjetë dhe një teatr aty. Nuk e kam kuptu asë njëherë, sepse qeveria nuk i shkon kësaj që godina egzistu se truhet. Ajo mund mos jetë e bukur dhe qëndrushme, ajo është historike, nuk është se është ndërtesa e re mund tjetë më e bukur dhe më funksionale. Por historia është histori, ne teatrot, përshën teatri Shakespeare, është një ndërtes, unë e kam parë, është një ndërtes, po ta shikosh këshu, është e rëndomt. Por atë e bënë shumë tërheqëse historia, edhe këtë, ka që histori që sa kemi ne, bënë tërheqëse. Në këtë sens them që evidencës që ta mbyllim mungon, nuk është se ka një evidencë
sepse atë mund ta tregonte një referendum, nuk e di se kujt i referohet. Nuk e di sot për shembull qeveria kishte bërë kryeministri kishte bërë një retweet një postim të Raimonda Bulkut për shembull, dhe thua se Raimonda Bulku është kapur nga qeveria, nuk e thua dot se vetë, duhet të kujtojmë që zonja Bulku ishte ajo që i adresoi turmën për hedhur në domë historik ishte. Jo, bile aty zonja Bulku në fakt ka bërë po sot një reagim ku thotë se Lera, i thot kryeministit, dakord, ndërtimi një teatri të ri, për mëse prish këtë që është, ruje këtë që është. Dhe ajo e ka mbajt një qëndrim tjetër. Po sot, por prapse prap ka artist të ndëruar që janë për një teatri të ri, unë nuk i para gjykoj asë një. Ashtë Robert Ndrenika, për shumë, për cilin unë kam ndërim, dhe është nga aktorët të gjallë më të mëdhej që ka Shqipëria. Nga ato të mëdhej fare që janë gjallë. Ishtë deputet i Partisë Demokratike në Qarkun Elbasanit? Ishtë deputet, ishtë deputet, po është artist, pikëspari është një artist i madh i skenës tonë. Ka dhe tjerë, lista e artisteve që mështesin idenë e ndërtimit një teatri të ri, është një listë me figura shumë të respektuara, nuk e vjen në diskutim. Sigur se është një listë tjetër që ka një aktor, artist aktiv. Po, kjo nuk duhet të shndrohet në një betejë, në një tërheqje litare midis artistëve që janë pro dhe artistëve që janë kundër. A duhet të prevalojë atë logjika ekonomike, logjika e veta. E di pse, sepse kur u bë ai parku i lodrave te liçeni, kujtoi që dhe presidenti i nderuar Bujarni Sharni aso kohë ndërhyri. Sot bashkia ka bërë në pjesën jugore të liçenit një kënd tjetër lërash. Nuk kujtuaj njëri të thotë, ore po hedhni beton, se betonierat u futën, se normale që fushat e basketbollit ku janë bërë mbi bazament betoni që në. Pra duhet të them që mos ndoshta edhe njerë, artistët mund të kenë të sinqertë, sepse artistët mund të kenë nostalgjin e vendit ku kanë luajtur, të vendit ku kanë pasur fillimet e tyre. Këto që janë aty nuk flasin për flasin për akaparimin e bëbë, Budina ka luajtur për shkak. Këto që artistët që janë aty nuk rezulton që të kenë lozur kaq shumë aty. Ata janë disa artist, disa figura të njohur shoqërisë civile, disa intelektual që kanë këtë vizionin e ruajtjes trashëgimisë kulturore. Kanë plot të tillë. Ka organizata plot që si thua shë angazhohen fuqimisht, më thëmë, në mbrojtje të trashëgimisë kulturore, ka që sa është, të historisë, godinave, e tjere, e tjere. Kurse unë e kam të akaparimi politikë, sepse në momentin e parë, ajo që është e historisë të liçenit, për shumë, më kujton një detaj, faktin që unë ngritën të tërë duke folu që do hitet beton të liçenit. Në momentin kur ajo përfundoi, sot Erion Veliaj me apo pa drejt mund të përdori për propagandën e ti, dhe të thotë, shiko, unë ngritë atër, po, dhe i, në më thënë, sa i sinqert është Zoti Basha, sa e sinqert është Partia Demokratike. Dhe të sinqeriteti duhet dalim pak tek pakti, nëse regjia mund të më mundson të pak kemi foton e paktit, sepse po ta lexosh paktin, pakti thot, Alianca për mbrojtjen e teatrit shpreh vendosmërinë për të vijuar pa ndërprerë betejën, dhe ne kur të vim në pushtet, do ta ruajmë. Zoti Basha e di shumë mirë që teatri nuk ruhet dot. Do të ishte një përjashtim nga rregulli. Dhe duket sikur lan duart, duke thënë ju mbrojeni ne kur të vim dhe nuk deri ja ku është. Ja ku është. Partia Demokratike angazhohet të mbështesë veprimet e aksionet e Aleancës për mbrojtjen e teatrit pika 2, për mbrojtjen e ndërtesës historike të teatrit kombëtar dhe njerëz për mbrojtjen e pronës publike të kërcënuar nga tjetërsimi i palishëm dhe korruptiv duke përfshirë ndërmarrjen e çdo aksioni të duhur dhe të nevojshëm ligjor politike qytetare. Dhe brenda 6 muajve kur të vinë në pushtet, vazhdon që do ta, domethënë ju ruani ne kur të vim në pushtet. Duket si shiko, ajo nuk është kurzim pushtet. Kjo është një pakt për mendimin tim që e merr të mirëqenë se po e ruajmë së bashku. Domethënë rezistenca për ka vazhduar, vazhdon atje më shumica njerëzve që janë aty. Janë anëtarë të Partisë Demokratike, dega e Partisë Demokratike në Tiranë ka mobilizuar në degët për të është një lloj çadre e re, po themi, teatri tani. Dhe atje shumica e njerëzve në sallë janë militant. Ka përshtypje se askush nuk do t'i kërkoj llogari Partisë Demokratike nëse prishet teatri nesër, sepse formulimi është i tillë që Partia Demokratike merr përsipër ta mbrojë ose t'i japë një status ligjor në momentin kur të vinë në pushtet. Deri atëherë Aleanca për mbrojtjen e qytetarëve është përmendur si mbrojtja e mbrojtjes. Kur gjithë kërkesat. Dhe këtu dalim te pyetja e parë që ju bëra, nevoja e Partisë Demokratike për protest, për po ta them tensionet të përgjigjen. Gjithë pretendimi që kanë grupet e interesit, shoqatat, qoftë edhe Aleancë për mbrojtjen e teatrit dhe të tjera si këto, ndaj Partisë Demokratike, ndaj Bashës, është se çfarë garancie jep për nesër, se rezistencën po bëjnë vetë ato.
edhe astiri, rezistencën e kanë bërë vetë ata banorët aty, edhe në rrethet tjera. Pra gjithë çështja ka qenë se ora kjo parti e opozitës, jepni garanci se do të jetë ndryshe, do na bëjë ndryshe nesër, dhe ky pakt i përgjigjet kësaj gjëje që në një farë mënyrë artistët ja kanë, mund të themi, nërthojzë, ja kanë imponuar Bashës dhe Partisë Demokratike që të nënshkrujmë me ta një pakt. Mirë që vjen këtu për të bërë kauzën tonë kalë betejë, si që thatë ju. Dhe është e vërtet ajo, se opozita ku do kërkon kuaj betejë, dhe të teatri ka gjetë një kalë betejë. Mirë që vjen këtu, dakord, ne po ta japim të mundësi, sepse jemi në një varkë për sa i përket shumë e logjikshme kësaj kauze. Por nesër, se nesër vjen pushtet Partia Demokratike. Çfarë angazhimi formal do marrë? Vjen dyja e oligarku që thotë ti, thotë oligarku ka mjete tjera dhe thuat retorika s'ka asnjë vështirësi që të gjej rrugë dalje, thotë që shiko, duke parë vështirësi që ka ekonomia e vendit, ne shikojmë se është një oportunitet që ta ndërtojmë kështu ashtu edhe vim tek një e njëjta histori. Pra, këtu kemi një dokument që obligon Partinë Demokratike kur të vijë në pushtet, dhe kjo është një tjetër temë pastaj, që ti qëndroje, ai është një pakt fjalë, është nuk mund të jetë ndryshe. Gjithse, jo, dakord, pakti fjalë është, por diçka e firmosur, diçka publike, e nxjerr një letër me kokë etj etj nesër pas nesër, se tek e fundit vërtet thonë burri mbahet e fjala, por Partia Demokratike ose një parti, një forcë politike mbahet të dokumentat e firmosur, pavarësisht se nuk ka vlerë kontraktuale. Dakord, domethënë në aspektin publik këtu ke drejt kur thua që por, kjo është vetëm një gjë për ta kapur. Që ti vëmë një kapak të diskutimit për teatrin. Unë jam dakord me këtë gjë. Ne po diskutojmë për teatrin, po diskutojmë fakt për Partinë Demokratike, aksionin e saj politik. Për aksionin e saj. Atëherë, po sepse në këtë rast është e lidhur me teatrin. Me të vërtetë, nëse duhet të konsideru gjitha sensibilitetet, se nuk është e drejtë, domethënë që politika kur flet për një temë që është temë që ka ndar grupet e interesit, mund të jetë kaq e njëanshme. Unë nuk jam për të qenë në pozicione kaq të njëanshme kur grupet e interesit kanë pozicione të kundërta. Dhe prandaj them që duhet të shpallet një moratorium deri sa të filloj nga puna gjykata kushtetuse. Dhe gjykata kushtetuse të nxitet, dhe ata do jenë njerëz që sigurisht e jetojnë aktualitetin, jetojnë ngjarjet e vendit, të nxitet që të fillojë nga puna me shqyrtimin e ligjit të teatrit dhe me dekretin e presidentit. Nëse ka ndonjë ankesë apo padi për ta vënë lëvizje për dekretin, se për dekretin me stadion s'ka asnjë kërkesë. Për teatrin mendoja se kishte, po s'pas ka pas. Tani ka, sepse ka depozituar presidenti. Dhe gjykata kushtetuese në atë rast jep drejtim. Ka për dekretin, e ka bërë para dy ditësh në emër të shoqatës bashkive Voltan Ademi. Edhe për dekretin, për zgjedhjet e 30 qershorit, është para 2-3 ditëve zonjës Voltan Ademi. Unë mendoja se është për zgjedhjet, po edhe për dekretin, shumë mirë. Pra gjykata kushtetuese filloi punën me këto dy. Jo kushtetueshmërinë, pa kushtetueshmërinë, mos kuptoj datës 30 qershor. Dhe ajo i jep drejtim vendimit gjykatës kushtetuese, edhe kur nuk na pëlqen, se kjo është e bukura e gjykatës kushtetuese dhe prandaj vajtojmë vakumin që ka krijuar mos funksionimi i saj, sepse edhe kur nuk na pëlqen, sikur nuk na pëlqen gjithmonë shumë vendime, disë njerëz pari pëlqen tjetër si pëlqen. Ama kur fletë gjykata kushtetuese, të gjithë dorëzohen dhe thonë, dakord, tani folja jo, s'ka tjera. Sikur se ka qenë për shembull rasti i gjykatës kushtetuese kur drejtohej nga zoti Femi Abdiu, që ishte mik shok me Partinë Socialiste në rastin e krye prokurorit Rakipi. Besoj mbani mend që ishte një nga rastet. Domethënë në përgjithësi vendimet kanë qenë kushtetuese, kanë ndar palët, por janë pranuar sepse edhe se s'ka. Shkojmë pak tek presidenti, sepse presidenti do na shërbej për të folur pak edhe për çfarë po ndodh me presidentin. Presidenti një rast pa precedente thash fillim programit, shkon vetë në gjykatën kushtetuese, depoziton kërkesën që ligjin e teatrit e shesi antikushtetues. Në fakt unë kam pasur presidentin në fillim të këtij programi dhe e kam pyetur nëse do ta kishte bërë një vendim tillë, një veprim tillë po të ishte gjykata kushtetuese, pse në këtë moment
apo sepse po afrohet, ja për shembull, jo më lart se sot Këshilli i Emërimeve në Drejtësi kishte nga lista e kandidaturave kishte hequr 5 dhe kishte mbajtur 4. 4, po, është lajm shumë pozitiv. Domethënë presidenti po e bën në këtë moment sepse në këtë moment është bërë me efort betejë politike dhe institucionale mes majorancës dhe presidentit, apo sepse në këtë moment jemi në prag të një ndoshta iminence, domethënë një urgjencë për ngritjen e gjykatës kushtetuese apo të dyja bashk. Të dyja bashk mendoj unë, se gjykata po ngrihet një herë dhe ky është lajmi i mirë për të gjithë të interesuarit, por mendoj se edhe për gjithë vendin. 4 kandidatura kanë kaluar në sitin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi dhe jemi në një procedurë, pra së shpejti do kemi një, është edhe 4, besoj bëhen 5 dhe me 5 mund të filloj nga puna, sepse është korumi. 9 antar ka gjykata kushtetuese, me 5 mund të filloj nga puna. Por paralelisht, si që mora vesh edhe unë nga ky lajmi që cituat ju, po punohet edhe për kandidaturat e tjera, dhe për plotësimin e gjykatës kushtetuese. Do kemi gjykatën kushtetuese të re, fatmirësisht. Është edhe tjetra pastaj që jemi në një zhvillim politik shumë specifik, si më thënë që edhe presidenti tani ka dalë hapur kundër mazhërancës, ka mund të themi se për arsye të njohura ka braktisur, mund ta them, ose e ka lënë atë pozicionin superpartis, është një president. Kujtoj për në teleshikuesit, keni qenë këshilltar politik i presidentit. Jo, i presidentit Mejdani. I presidentit, pa tjere, e mora si institucion, institucioni presidentit. Po, kam qenë, të caktuar, keni qenë. Kujtoj si një nga, kujtoj si një momente pozitive të civistit. E keni eksperiencen e të punuarit pranë presidentit Republikës. Pa tjere, presidenti Republikës, në dhe është një institucion shumë specifik, jo me shumë kompetenca, po ka një pesh shumë të madhe, sepse duke qenë në një pozicion mbi palët, që duhet të jetë mbi palët, ka ndikim të madh në orientimin e qëndrimeve. Presidenti i Shqipërisë për natyrën e funksionit që ka, duhet të jetë një njerëz shumë i kulturuar për mendimin tim, sepse ndikon shumë me fjalën. Është i kulturuar në ndërhyrjet. Domethënë këtu kam vënë unë që presidentët i referohen shumë leximit në germ të ligjit, ligji në germ në frym. Kjo është a thash funksionin e presidentit, sepse po tjetë ashtu, president që një noter, një avokat dhe del mjaft i mirë. Dhe presidenti është një hipotek e kujtesës kombëtare, vlerave kombëtare, e asaj që përfaqëson Shqipëria në mozaikun e kombëve të Ballkanit, kombëve të botës, është antena, si më thënë, e risive që vinë në Shqipëri, përpunohen, vëthuhen, shprehen, në fjalimet që mbanë, në qëndrimet që mbanë. Kush i kam inshuruar më mirë këto nga presidentet që kemi pasur? Këto që kemi pas ne? Këto cilësi që nuk i kam hyrë kësaj analize, po ashtu e përstroj. Ju nuk i kemi analizës, nuk i besoj. Nuk i kam hyrë si jeni një nga analistët më të mirë të zgjedhjeve në Shqipëri. Librat tuaj janë libra të cilat, dhe këto nuk po e them, se ju a kam thënë privatisht, po e them dhe publikisht, janë libra të cilat i duke qenë burimi dorës parë, pra dëshmitar okular, me një integritet. Po, besoj se po, ju falenderoj. Integritet të paqortueshëm, i pacënuar nga angazhimet politike, herë nga njëri krah, herë nga tjetri, ju keni bërë një vëshkim të holl të zgjedhjeve, të historisë të zgjedhjeve në Shqipëri dhe të viteve të tranzicionit. Tani mos më thoni që se keni bërë analizën. Unë do të më kuptoja nëse do më thonit që nuk dua të shprehem për momentin për këtë gjë. Jo, prandaj po ju them që nuk është se unë kam marrë dhe kanë analizuar, sigurisht që për këtë po them unë vizion. Vizion është fjalë e madhe, por për këtë konceptim që kam unë për figurën e presidentit dhe nisim nga mënyra se si komunikojnë me publikun presidentet e republikave parlamentare, për shembull kam lexuar shpesh ndërhyrjet e presidenteve të Italisë apo të presidentëve të Çekis, kur ishte Vaclav Havel, për shembull, Vaclav Havel e orienton të, po ishte edhe edukativ, sepse, si thush, në mënyrën si fliste, me kulturën që reflekton të, e projekton të shoqërin qekën në një modernitet të ri. Natyrisht që këtë president nuk e kemi para akoma, mund të themi, në Shqipëri, por për të mos shkuar larkë, sepse na qove larkë, duke qitu dhe libet. Bëjmë një pauzë publicitarët?
Po dakord. Bëjmë një pauzë publicitare deri kthehemi sepse do doja në fakt ju, domethënë, e mbajmë parasysh këtë. Për momentin ende nuk kemi një president, thonë ju, që do të mishëronte të gjitha këto këto cilësitë, këto virtyte të një dikujt që do të ishte edukues dhe për shoqërinë e vet. E para dhe e dyta, presidenti thatë ju mita ka dalë nga panshmëria e institucionit presidentit për shkak të përplasjes fort politike që kanë majoritetin. E ndërpresim këtu dhe rikthehemi për ta elaboruar këtë argument. Nderuar televizionistë, jemi me Pres Zoga, qëndroni me ne, rikthehemi më njëherë pas ndërprerjes së shkurtër. Rikthehemi sërish në studio, nderuar televizionistë, pas kësaj ndërprerje jemi me Pres Zogën, duke folur për aktualitetin e filluar me teatrin, në dukje për teatrin, sepse kauza sigurisht ndan artistët e sinqertë, pas sinqertë, të gjithë kanë sinqertë artistët, ata që kërkojnë një edhe do të them pikpyetjet për sinqeritetin qëndron te politika, pastaj tek akaparimi i saj. Por duke folur për këtë folëm për një pjesë të aksionit politik dhe të nevojës Partisë Demokratike për një kalbetie, kaluam te presidenti i cili shkoi vetë fizikisht në gjykatën kushtetuese për të depozituar një padi për ligjin për teatrin. Jemi duke folur për presidentin, përpara se të kalonim ndërprerje tham që presidenti Meta dhe ky është vazhdimi i argumentit, ka dalë nga pozitat e tij. Po. Pozitat e institucionit presidentit i panshëm dhe panshmërisë. Ne tash tani plotësisht si është vetëja sepse qeveria dhe kjo sepse edhe qeveria ka bërë atë që ka ndërmarr nismën për shkarkimin e tij. Pra jemi në një zhvillim që sigurisht që palët tani janë në dy skajet elitare. Nuk është logjikshme kjo. Komisioni posaçëm parlament, komisioni timor për shkarkimin e presidentit është drejtuar komisionit Venecias. Komisioni Venecias është komision ekspertësh Këshillit Evropës, i cili na ka asistuar ne, sikur se dhe vendet antare të Këshillit Evropës, për probleme me karakter kushtetues që ne kemi. Po. Mendoj. Përshtypja që ke është, po kërkohet alibi për ta shkarkuar, po kërkohet alibi për të mos e shkarkuar, megjithëse dyshoj nga mënyra si ishte formuluar kërkesa, po vendoset Këshilli, Komisioni i Venecias në një pozicion, një Këshilli Suprem, një krye prokurori që të ndajë një çështje të brendshme, një konflikt të brendshëm politik shqiptar, e ka mirë se ka mirë presidenti, domethënë cila ishte ndjesia që të la formulimi që i është bërë. Ndjesia e parë është kjo, domethënë që janë disa çështje që ligjvendësit shqiptar asnjëherë nuk marrin përsipër që t'i dalin zot vet dhe kanë gjetë si zgjidhje dhe mua nuk më duket keq. Kanë gjetë ka pas edhe për ligje të tjera, edhe për ligjin e vetimut, për shembull, që u ankimua nga Partia Demokratike, për shkak edhe të debateve që provokoi ky ligj, gjykata kushtetuese ju drejtu Komisionit të Venecias. E kanë dhe si komode, si më thënë, që të marrë një mendim para prak, duke shfrytzuar autoritetin e pa diskutueshëm që ka Komisioni i Venecias, si një gjykatë, mund të themi, si një komision juristësh të shquar të Bashkimit Evropian. Besoj se kjo është përshtypja e parë. Është për herë të parë në Shqipëri ka një procedurë për shkarkimin e presidentit. Nuk ka ndodhur më parë, nuk është një gjë e thjesht, as një gjë si thua e zakonshme, është e jashtëzakonshme. Dhe ligjvendësit janë përballur pikërisht me këtë situatë që krijon e jashtëzakonshme. Dhe prandaj them, janë drejtuar Komisionit të Venecias për të patur edhe një shikim tjetër në lidhje me kushtetueshmërinë ose jo të veprimit që ka të dekretit, të veprimit që ka kryer presidenti. Sigurisht që gjykata e Komisionit të Venecias jep opinion, nëse jep. Nuk e di do jap opinion për këtë rast, nuk kemi informacion akoma e ka pranuar se dhe mund ta refuzojë, nuk mund ta dim këtë gjë. Por një opinion i Komisionit të Venecias do ishte një udhëzues shumë i dobishëm për ecurinë që do kishte procesi i nisur. Kishte për kë, do të kishte për komisur, se kjo është bërë nga... Për të gjithë do ishte. Kjo është dërguar nga një komision hetimor i parlamentit që është i anshëm në qëndrimin e tij. Mirë, ato... Se është nisur me presupozicionin pra që presidenti e ka shkelur, sepse ka marrë nga Komisioni i Ligjeve në raportin që është ngritur të hetoj. Ndërkohë që gjykata kushtetuese, për cilën ne folim, gjykata kushtetuese që pritet të ngrihet, ka një çështje që do ta ndajë nëse ishte apo jo i drejtë zhdekretimi i 30 qershorit, duke vendosur nëse 30 qershori ishte apo jo kushtetues. Mbajtja e zgjedhjes 30 qershor. Kështu që për këtë do të ishte kjo
kjo konsult me Komisionin e Venecës se dobishme? Do ishte dobishme për gjithë, për mendimin tim. Pra, është një nism e cila thell-thell, i tregon të dyja, i tregon edhe ndrojtjen, mund të themi, një loj ndrojtje të ligjvendësit shqiptar për të përballur me një çështje të pazakon, por në anën tjetër medaljës së shtarë, ajo që kërkohet një opinion që mund t'i krijojë komoditetin për të vazhduar, në qoftë përgjigjet do jenë ashtu siç do t'u vinin për shtat qeverisë dhe parlamentit aktual që ka marrë nismën e shkarkimit, sigurisht që kjo opinion do të përdore si një bazë, si një mbështetje e fuqishme për të vazhduar pa hezitim për para. Por edhe gjykata kushtetuese nuk mund të mos ndikoj nga përgjigje që shkojnë, si me thënë... Sepse tek e fundit, gjykata kushtetuese do të thotë që do të validoj apo invalidoj çdo lloj konkluzioni që do marrë komisioni hetimor. Pra dhe komisioni hetimor në rast se e shkarkon presidentin, do të jetë gjykata kushtetuese që duhet ta validojë apo të invalidojë. Vërgimin Venecia është një hap që zhvillohet për ka lidhje me etapën e parë të shkarkimit. Se në qose Venecia jep përgjigje që nuk u vinë për shtatë këtyre, ata mund të ndërpresin procedurën e shkarkimit presidentit. Për ishte pyte, nëse mund të gjykata kushtetuese nuk do të ketë mesat fare në vizi. E qartë. Flasim pak, e lëm presidentin, jo, nuk e lëm presidentin vetëm për një moment, sepse në këtë dalje, presidenti pregu dhe një qështë e cilin e ka pasur shumë për zemë në kote e fundit, kë atakimi që është bërë reformës, dhe me të qëndrimi presidentit është reforma ndrejtësi, e cila mbushi 3 vjetë në datë 21, në 2016 më miratua me konsensus, kur presidenti ishte kryetari i kuvendit, e presidenti e mëshon faktin që ai kërkoi kishte në konsensus për reformën ndrejtësi. Kjo reformë ndrejtësi, thotë presidenti, është shndruar në rama formë. Dhe kemi asistuar këto ditë edhe në një jubile të tregtit tre-vjetori, Partia Demokratike, LSI-ja, presidenti mendojnë që reforma drejtësi është e poplotësuar. Profesuesja e Shtetit Bashkuar të Amerikës në mendimin tonë Moseson thotë që vettingu po vazhdon, domethënë kush shef an apo aspektet të reformës për të thënë është mirë apo nuk është mirë, është mirë apo nuk është atje ku duhet të ishte, është atje ku është, domethënë me meritmet e normale të një procesi kompleks apo është e vonuar me mungesën e institucioneve. Sigurisht në qëse do bëhe një kalendar i vonesave. Vonesat ka. Vonesa ka pas dhe kanë marrë pjesë gjithë në voneset. Nuk është se ka marrë pjesë vetëm një palë. Dhe unë kam bërë dhe një shkrim për këtë temë dhe kam bërë apel që qeveria duhet të përgjigjet akuzave të presidentit. Ai është presidenti i Republikës, do jetë presidenti i Republikës deri ditën kur t'ia vetë dorëheqin, deri kur ta shkarkojë eventualisht gjykata kushtetuese apo kur t'i mbarojë mandati. Kështu që nuk mund të përshtatet një qasje si kjo e mazhërancës që meqense ne kemi nisë procedurën e shkarkimit, nuk e njohim për president dhe as duam ta dëgjojmë se çfarë thotë, sepse pronuncimi i presidentit kanë njohur dhe në publik dhe hyn në rezonancë me një opinion të caktuar në publik i cili gjithashtu mendon se është vonuar drejtësia e re. Unë vetë personalisht mendoj se ka pas shumë përpjekje për ta penguar, për t'i vënë shkopinën rrota reformës në drejtësi, ka patur një solidaritet... Shkopinën rrota apo për ta formëzuar si pas vullnetit politikë? Jo, është e vështirë të formëzohet ashtu, sepse në momentin kur mori vullën e 120 deputetëve... Po pse, për shumë, presidenti thotë që KD-ja, që umblodhe, ne dim se si fakt, Këshilli i Armijëve në Drejtësi, me që edhe e përmëndëm, u pengua të përzgjedhë, u hodhë shorti herën e parë, dhe pastaj ata u atakuan si antarë të parë që dole nga shorti KD-s, thot presidenti, që sepse nuk i përqyme kreministrit. U mblodh KD-ja herën e dytë, vajti Ulsi Manja u tha, ju nuk keni, sepse nuk keni kaluar vetingun për të mbledhur. Pra, e di, e kam di, sot kemi... Ka si ndërmën disa fakte, presidenti. Pra ne e thash që... Pra ndaj dhe unë them, e kam pyetje, formëzimin apo shkopin në rrota, se shkopin në rrota është apo në është, gjitha bashkë. Ka pas të gjitha bashkë, ka pas vonesa. Ka pas përpjekje të mëndën për ta deformuar, ka pas përpjekje për ta kapur, ka pra përpjekje për ta kapur aty ku mund të kapet,
drejtësia. Unë nuk kam asnjë iluzion që edhe vetë kryeministri ka tundimin për të patur një dorë të drejtësia si që kanë pas gjithmonë. Por ka një gjë që të qëndron mbi këto. Dhe prandaj po them se këto janë detaje që riciklojnë një debat që zhvillohet vazhdimisht, por që nuk prek disa të vërteta që qëndrojnë mbi këto detaje. E para është që reforma në drejtësi është votuar me 120 deputet dhe në momentin kur është votuar, zemi ka pas marrë formë, është ndërtuar e tjilë që të mos mund të kapet nga politika, sepse ishte Venecia që kontriboi dhe ishte bashkautorësia amerikane dhe gjermane, e cila është një bashkautorësi jo vetëm në konceptim dhe në hartim, por tani është më e madhe në zbatim. Kjo është e para. E dyta ka të bëjë me përpjekjen që e thash të gjithëve për sepse kanë filluar tremën, sa më shumë reforma në drejtësi ka shkuar drejt ngritjes institucioneve dhe si thuash fillimit të punës për pas produktin e saj si drejtësi e re, aq më shumë është agravuar dhe është përsosur konflikti politik. Këto janë dy gjëra që kanë lidhje sepse kjo është një reformë, dhe gjithë e kemi thënë dhe herë tjera, që thelbi i saj është që kërkon të çojë ligjin, sundimin e ligjit dhe veprimin e ligjit, pa cilin sundimi i popullit është një parullë bolshevike, në sferat e larta të keni për presidentin politikës. E kam si pohim, si më thënë, sundimi dhe veprimi i ligjit në sferat e larta. Dhe kjo është ajo që premton sjell reforma drejtësi. Dhe jemi tani në, si thuash, në epilogun e një përpjekje të gjatë. Po ngrihet SPAK-u, po ngrihet BKH-ja, po vjen momenti, janë shumë aktiv bashkautorët amerikan dhe gjerman, dhe ajo që unë, si që thash, nuk kam pas iluzione, por di një gjë që kryeministët në Shqipëri të kapur e kanë drejtsinë sa po vinë. Këtë na tregon gjithë historia 20 sa vjetëve. Ka qenë drejtësia që i ofroi kryeministit radhë, sepse ashtu ishin raportet. Qeveria, ekzekutivi, ishte mbi ligjin, si rregull. Ligji s'ka vepruar kurrë në sferat e larta që pas Fatosnanës. Dhe reforma në drejtësi u konceptua nga partneret amerikan dhe evropian, nga Amerika miqësore, pikërisht në për t'i dhënë zgjidhje këti ngërqit madhë që mbante të blokuar Shqipërin, një vend aleat, ku ligji nuk vepron në nivel të caktuar, dhe më të piramides shoqërore dhe politike të ati vendit. Kjo është një ngjarje madhështore, që premton një fillim të ri në gjitha aspektet në Shqipëri. Unë nuk them se drejtësia cakton politikanët, por sigurisht që krijon premisat për një... Ja falim vonesat reformës në drejtësi, po në emër të rezultatit që do dalë. Po dhe vonesat kanë bashkautorësi. Ja për shembull, ju përmendet Metën, se duhet jemi drejtë, duhet të nderojmë të vërtetën. Meta ka ngritur ato pretendimet e veta, për cilat duhet t'i japë përgjigje Edi Rama dhe Ulsi Manja, tjerë që i ka pa e ka thirën kauzë dhe Euralisin dhe ish ambasadorin Amerikanë, ka shumë që i ka thirë për ato dy këdet e fillimit. Po faktin që, ka një fakt që, si thuash, ja heq fuqin në një farë mënyrë e akuzave të presidentit, sepse këto të këdeve të para, antarët të këdeve të para, i skartoj vetingu shumicën e tyre. Dhe ka pas, si thuash, një gabim në parashikim, edhe nga ligjvendësit e qëllimeve të mira që, sigurisht që ata nuk e kishin parashikuar, mendojon që vetingu do bënd të kërdin në gjykatën më të respektuar të vendit. Ky është argument në fakt që e përdorin shpesh dhe kam dëgjuar. Po është e vërtet. Askush nuk priste që do të ikte... Në gjykatën më të respektuar që kishte vendit që është gjykata kushtetuse. Gjykata kushtetuse. Mirë po ata nofta ky mos parashikim, në reflekton edhe mungesën e paragjykimit nga ana tyre. Asa ta vetë nuk e pristin në sak. Por, duke mos e parashikuar, procedurat e vetingut kanë qenë procedura ndërblokuse, që nuk, sepse ti kur do të ngresh KED-en, duhet që ato të kalojnë veting. Mirë po të kalojnë, në KED-en e vitit 2017, vetingu ishte shumë largë, ishte akoma shumë largë. Kalojnë qartë. E tjere. Por vetë Meta, për shembull, ka marrë pjesë ose ka tentuar të marrë pjesë në vonesën e KD-së tretë,
që sot funksionon, ai propozoi Vitore Tushën si antare të KED-s, si antare të Komisionit Lartë të Kontrollit Shtetit. Dhe imagjinoni se çdo ndodhte me KED-n e tretë, nëse gjykata kushtetuese s'do kishte njerëj për të qenë atje. Pra historiti kanë të dy anë të medaljes. Nuk duhet ta, domethënë, prandaj themi që gjithnjë duhet të ketë, si të thuash, një monitorim për kapjen, a ka tentative për ta kapur, por gjasat janë që tensioni ka të bëjë ka lidhje me faktin se kapin dot më, nuk kapet më. Dhe garancia janë ndërkombëtare. Reforma ndërsie është fëmia i tyre në fund fundit dhe është fat që janë ata për këtë reformë. Kemi Asamblenë e Partisë Socialiste, e cila ishte ngjarje e fundit politike nga kampi majorancës. Duket që Partia Socialiste po bën një analizë, sepse përveç kësaj, në ato takimet e famshme që kryeministri bën me kabinetin qeveritar, o në Vlorë apo diku, sa radhë ishte Pallati i Brigadave, bëri një analizë, duket sikur ka arritur presionin ndaj partisë së tij, ndaj të deleguarve, të emëruarve në përqarqe, hoqi Ditmir Bushatin si drejtues politik qarkut Shkodrës, duke zëvendësuar me Valdrim Pietrin, një djalosh i Zoti, por politikisht i panjohur, pa staturën që ka pasur Zoti Bushati. Domethënë, si i sheh këto lëvizje në Partinë Socialiste? Dhe të gjithë dinamikën e zhvillimeve që ka Partia Socialiste deri në kongresin e vitit të ardhshëm. Me thënë të drejtën, këto zhvillimet brenda partive kanë filluar të mos bëhen më interesante. Nga që kanë ndodhur gjithë këto ngjarje dhe duket sikur janë një rutinë që nuk tërheqin më interesin. Zgjedhjet e brendshme të Partisë Socialiste mendoni se nuk do kenë impakt në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, se në perspektivën atyre bëhen. Nuk s'di çfarë them. Unë i pash dhe i lexova lajme këto ndryshime, shiko. Diversiteti i mendimit në parti kërkon edhe ai njerëz të iluminuar që të kuptojnë se një një forcë politike ose një kompaksi politike forcohet përmes mosdakordësive. Një identitet politik, thot një filozof i njohur, përforcohet nga mosdakordësitë. Këtu nuk e respektojnë ende këtë gjë. Duhet të jetë një nga ana tjetër kritiket oponente duhet ta fitojnë statusin në kohë, sepse këtu zakoni është që kur, si më thënë, të shkarkojnë bësh kritik. Dakord, po ka diçka që shkon nëse s'ke qenë kur kritik, edhe kur ke qenë brenda dhe nuk e ke këtë, si më thënë integritetin ose nuk e ke këtë reputacionin e një njeriu që ngrezërin kur je brenda. Kjo duket, pastaj duket jo shumë e besueshme kur të ndodh një gjë. Kështu që edhe kritikët, edhe oponentët, e forcojnë integritetin e tyre për gjatë viteve dhe nuk rezulton më që kjo është Partia Socialiste që ju keni njohur edhe dikur, domethënë. E kemi thënë këtë, nuk është Partia Socialiste e kohës Nanos apo deri vonë. Ora shikoj se diskutohet shumë për këtë gjë, se ka lloj-lloj diskutime. Sigurisht që ka ca që janë, ka ca që s'janë, po e diti që partitë duhet ndryshojnë, nuk domethënë në ai herë më duke dashur me, si thua, me gjetë një gjë për t'i thënë kundërshtarit, i gjem një gjë që në fakt mund të mos jetë, mund të jetë një kritik, domethënë që nuk i bën dëm atij. Mund të jetë një lavdrim duke kritikuar, domethënë që thua që s'është siç ka qenë. Po më mirë që s'është siç ka qenë se duhet përtrit çarkullimi i elitave dhe sundimi i ligjit. Ja, kanë fjalën për demokracinë e brendshme, kanë fjalën për demokracinë e brendshme. Një parti që s'bën çarkullim elitash një dhe nuk ruan disa shtyllat historisë vetë, është një parti që ka gjaset gjithmonë të dobësohet. Por nuk më duket se ka ndodhë një gjë e madhe për të komentuar. Edhe njërë, ajo që kisha të Partia Socialiste dhe zhvillimit sa bënë shpërduke, si ku nuk po qedon as pak nga i kërkesave të opozitës për zgjedhje, nga i dekretit komplet refraktare, nga i dekretit presidentit për datën 30 tetor, thot është një ditë e zakonshme, një ditë vrami. Jemi në një zhvillim, më thënë të vërtetën, duhet ta them këtë gjë, jemi në një zhvillim shumë specifik në Shqipëri, dhe nuk e kuptojnë gjithë këtë gjë, po tash s'ke ç'i bën.
që nuk janë partitë që përcaktojnë shumë se çfarë po ndodh. Domethënë është një parim, domethënë që është në një farë mënyrë mbrohet dhe shtyhet përpara edhe nga partnerët amerikan dhe evropian, që është ligjshmëria. Ata po ngulmojnë fort tek ligjshmëria. Është shumë e qartë për gjithë. Domethënë, ta themi hapur fare. Edi Rama do të largohet kur të thonë të tjerët që do të largohet? Jo, nuk them këtë gjë. Do të them përsa i përket zhvillimeve që me cilat përballet zhvillimet, sfidat me cilat përballet në dinamik jeta politike në Shqipëri. Janë aktor të fortë ndërkombëtar, datë qendrimi i tyre është kjo që si e thot ligji. Ju ka dalë ky problem, si e zgjidh ligji juaj? Domethënë betejën politike bëheni në kuadrë sistemit, në kuadrë ligjor. Nuk promovojnë zgjidhje të tipit vjetër, domethënë zgjidhje politike që janë shkalojnë ligjin, ngrihen ligjin. Që dikur rrihen partitë, bëjnë interesat e partive. Promovojnë domethënë ligjshmërinë. Dhe në qoftë se ligji ju nuk ju ndihmon, thonë ata, ose ligji nuk ju jep zgjidhje, atëherë uluni dhe rregullojeni ligjin që të jap zgjidhje, por ama duhet i referoni ligjshmërisë, jo voluntarizmit politik, që ju e aplikoni prej vitesh dhe përmes këtij voluntarizmi keni ndërtuar një teatr politik me njëri tjetrin edhe për popullin shqiptar ku konkuroni si të ndryshëm por qeverisni si të njëjtë. Atëherë mund thuhet që tërmet... Dhe kjo është historia që duhet marr fund. Nisur nga kjo që sapo thata, mund thuhet që 13 tetori do të ishte, le të themi, data që do t'i shpëtonte fytyrën Partisë Demokratike. Kam parasysh deri sot edhe këtu dalte ajo që thash në fillim, Partia Demokratike ka luajtur ku ka fsheti me 13-ën, e njohim se njohim në një intervistë para dy ditësh për A2CNN, Edi Paloga, nën kryetari i Partisë Demokratike, ka thënë e njohim 13-torin, por nuk hym në zgjedhje pa kushte, protestat nuk ndalen, ndërkohë që nga ana tjetër kryetari i partisë Lulzi Basha takon kryebashkiakët e djathtë dhe thotë do të qëndrojnë thotë në detyrë deri sa të bëjnë zbra. Duket sikur Partia Demokratike përkon një escape, një rrugë dalje nga situata ku e ka futur veten ekstra ligjore. Janë gjithnjë detaje që po të futesh brenda, domethënë ngelesh aty. Unë pra e po them që filli, domethënë që në një farë mënyrë përcakton zhvillimin dhe tani mund t'i referohemi. Po nisesh, nga kjo që ju sapo that, nga kjo logjike pasur i bie që Lulzim Basha e dorëzoi partinë, e dorëzoi pushtetin dhe atë lokal tek Edi Rama dhe sipas ligjit do të kemi zgjedhje në datë në qershor të 2021-shit dhe zgjedhet për vetëm nëse vendos kundër gjykata kushtetuese zgjedhet për të 30 qershorit për pushtetin lokal do të jem këto që janë me këtë rezultat që dolën. Unë nuk do shkoj në këto përfundime kaq kategorike që e dorëzoi, por sigurisht që unë jam një nga njerëzit që në Partinë Demokratike, se kam qenë i angazhuar edhe si kandidat i saj, që kam kundërshtuar dorëzimin e mandateve dhe mos pjesëmarrjen në zgjedhje, bile për dorëzimin e mandateve i kam shkruar dhe një letër kryetarit të Partisë Demokratike, ku i argumentoj edhe i jap një mendim se si mund të procedohet me qenë se e kishtë nxjerrë, si thua fjalën. Kam qenë kategorikisht kundër mos pjesëmarrjes, kam pas bindin se opozita mund të fitonte më shumë se gjysmën e bashkive dhe ka shumë tregus që si thua shem shtesin këtë parashikimin. Kush e di se sa i natë vjen Xhelal Mziut që nuk e la Zoti Bashat kandidonte. Sa i natë vjen, po besoj se Xhelal dhe shumë të tjerë kanë pasur në studio prandaj për opinionet që kam dhënë, por nëse kjo tani histori e mbyllur sigurisht që ka rezultuar një gabim, por Partia Demokratike. Për them për Zotin Mziut, se Zoti Mziut është bërë le të themi flamurtari atyre që thonë nuk do të largohem nga zyra, ndërkohë që kur e kisha përballë dhe pyeta që nuk do t'ju njihet vota, firma, nuk do t'ju njihet e drejta për të firmosur, për të qoftë edhe rroga. Më mirë që kanë bërë. Unë do të jem i çmendur, dhe duket sikur të Zoti Mziut se ka të qartë se ç'do bëj, domethënë. Gjëja më mirë që ka bërë shoqata e bashkive dhe kryetaria e shoqatës Voltana Ademi për mendimin tim është kanë ankesat që kanë depozituar në gjykatën kushtetuese edhe në reflektim të një këshill apo sugjerimi të ndihmës së vend sekretarit të shtetit Palmer që tha zgjidhja duhet kërkuar brenda kuadrit kushtetues. Dhe unë për këtë jam dhe prandaj them edhe një herë dhe dua ta nënvizoj këtë gjë se jemi në moskuptim dhe me shumë kolegë. Sepse referojnë skemat vjetra, dhe më thënë janë të edhe normale se precedentet ndikojnë edhe në mënyrën se si arsytojmë, nuk funksionojnë më ato mënyrat e vjetra, dhe më thënë është një fill tjetër dhe, që përcakton trendin e ngjarjeve dhe zhvillimet. Dhe ajo, aj fill për mua është ligjshmëria, dhe më thënë
Dhe këtë e promovojnë ndërkombëtarët, t'i qëndrojmë fort ligjshmërisë dhe janë ata që e përcaktojnë. Pse edhe 30 qershorin? Pse Rama me Partinë Socialiste e prodhoi 30 qershorin, 30 qershori, në qoftë se s'do mbahenin atë qëndrim që mbajtin amerikanët, gjermanët dhe BE-ja, apo po them për këto dy fuqi të mëdha, sigurisht që 30 qershori ka qenë pikpyetje e madhe për të mos thënë se nuk do ndodh apo jo. Pra, mjafton ky fakt që të pranojmë realitetin, dikush mund të jetë kundër kësaj, nuk ka rëndësi, kundër e protagonizmit ndërkombëtar, dikush pro, është temë vete, por realiteti është ky që ndërkombëtarët, ligjshmëria që ata promovojnë për këtë periudhë, dhe ndoshta edhe për një periudhë të caktuar, në të ardhmen janë përcaktuese për rrugën që ndjekin zhvillimit politik në Shqipëri. Dhe këtu edhe opozita dhe spaku shoqata e bashkive të opozitës që kryeson zonja Voltana Ademi ka përshtatur në një akt që ndërmori pikërisht këtë gjë, pra ligjshmëri, duke i referuar ligjshmërisë. Si po e presim materia të gjykatë kushtetuese, si ai që do të çajë, do të presim një ngërdjanë që ndron varur mbi Shqipërinë, si do të japi drejtim shumë gjërave që disa gjërave, sepse në minutën e fundit mungesa e saj, vakumi kushtetues është vakumi ku shqehet kriza dhe vakumi kushtetues është shfrytzuar nga politikanë shqiptar për të bërë gjëra që s'duhet i kishin bërë, sepse duke mos pas kushtetuesin duhet ishin më të frenuar për të bërë ligje, akte ku duhen që janë të diskutueshme nga kjo pikpamje. Prezoga shumë faleminderit që me kthjellësin dhe distancën emocionale që të karakterizon në raport me politikën, ishe këtu për të ndarë me ne disa nga qëndrimet në lidhje me ngjarjet më të fundit. Faleminderit. Nderuar teleshikues, ishte programi për sot, ju kujtoj se i ftuari vjen sërish edhe në dy puntata javën tjetër. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim. Mirupafshim.